Në një dalje për mediat nga Selia LSI, deputeti Edmond Haxhinasto tha se për plotësimin e këtyre kushteve duhet një angazhim gjithëpërfshirës. Për lëvizjen socialiste për integrim, 15 kushtet e Parlamentit Europian janë përgjegjësi e mazhorancës. Përfundimi i reformës zgjedhore dhe asaj ndrejtësi, plotësimi i detyrimeve për funksionimin normal të institucioneve drejtësisë, ndëshkimi i tetërsimit të votës, legjislacioni për median dhe pakicat në vend, administrata publike dhe e drejta e pronës, si dhe ndalimi i azil kërkuesve, janë përgjësi të lidhura drejt për drejt me mazhorancën. LSI dhe opozita kanë shprehur në vazhdimësi nevojën për një angazhim gjithë përfshirës për gjithë politikën në funksion të agendës europiane të vendit, të integrimit të vendit, detyrimi i madh ndaj qytetarëve shqiptar. Shembulli i qartë ishte realizimi i reformës zgjedhore, e cila tashmë duhet formalizuar sa më parë në legjislacion.